Fondacioni Kulturor Mimika Luca ka nisur rrugëtimin e tij me aktivitetin e parë zyrtar në Maliq, duke shënuar një moment të veçantë në jetën kulturore dhe sociale të komunitetit. Këtë të premte fondacioni organizoi një festë të veçantë dhe plot hare për fëmijët me aftësi ndryshe, ku ata patën mundësinë të argëtoheshin, të shfaqnin talentet e tyre dhe të ndihen të vlerësuar dhe të përfshirë në një ambient të ngrohtë dhe mikpritës. Ky aktivitet nuk ishte vetëm një fest, por edhe një mënyrë për të transmetuar mesazhin e përkushtimit dhe mbështetjes ndaj fëmijëve dhe familjeve të tyre. Ky moment përbën nisjen e rrugëtimit të Fondacionit Kulturor Mimika Luca, i cili synon të mbajë gjallë trashëgiminë artistike dhe humanitare të artistes dhe gruas së jashtëzakonshme Mimika Luca. Bashkiaku i Maliqit, Gëzim Topçiu dhe të tjerë të pranishëm si pastor Plator Çollaku vlerësuan aktivitetin, ndërsa theksuan se ky fondacion në të ardhmen do t'ju vinë në ndihmë të tjerë njerëzve në nevojë. Me vepra këtu jemi pranë të gjithëve në ditë të vështira, çdo ditë, familjarëve të tyre veçanërisht, të cilët janë bazë për të mbajtur ata, për t'i mbajtur lart e lart. Ndaj edhe shumë faleminderit Platorit, shumë faleminderit Gjergj Lucës, i cili në këtë aktivitet të sotëm e ka bërë përsëri qendër Maliqin për aktivitete kaq të bukura, të cilët besoj do të kalojnë brez pas brezi. E patjetër Mimika që sot një fondacion me emër të madh, do të jetë edhe ajo një bazë për të ardhmen, jo vetëm për ta, por për të gjithë ata njerëz që kanë nevojë. Patjetër Bashkia e Maliqit do të jetë mbështetje tyre, të themi edhe me fjalë, por edhe me vepra. Dua t'ju le me një mendim të thjeshtë. Nëse një ditë, ku këta fëmijë të rriten, ata mund t'ju thonë juve, unë ndjeva i pranuar, unë ndjeva i respektuar, unë ndjeva i ndjeshëm, edhe i vlefshëm, sepse kishte një night to shine, një ditë për të shkëlqyer. Gazetari Gjensil Shkëmbi njoftoi se fondacioni do t'i jap bursa për fëmijët të cilët duan të arsimohen, por nuk e kanë mundësinë ekonomike. Besoj se ky do të jetë qëllimi i fondacionit Mimika Luca. Pikërisht për të qenë afër jetimëve, afër nevojtarëve, afër të vejave, afër të sëmurëve, afër atyre të cilët kërkojnë ndihmë, afër atyre të cilët bërtasin për ndihmë, afër edhe atyre të cilët nuk kanë zë, dhe uroj që fondacioni Mimika Luca të jetë zëri tyre. Dhe një nga qëllimet e tjera që fondacioni Mimika Luca do të ketë nga dita e sotme që inaugurohet Gjëçelet edhe më tutje, janë bursat e dhëna për fëmijët të cilët duan të arsimohen, duan të edukohen, por nuk e kanë mundësinë ekonomike. Ndaj letëroj për jetë fondacioni Mimika Luca dhe letëroj për jetë emri Mimika Lucës. Përmes aktiviteteve të ndryshme kulturore, sociale dhe edukative, fondacioni do të vazhdojë të frymëzojë dhe të mbështesë komunitetin, duke ndjekur shembullin e pasionit dhe përkushtimit që Mimika Luca ka lënë në skenë dhe në jetën e saj personale. Emri aktores së madhe Mimika Luca tashmë nuk i përket vetëm historisë së teatrit dhe kinemas shqiptare, por edhe një vizioni të ri humanitar e kulturor të mishëruar në fondacionin Mimika Luca, një nismë themeluar nga i biri Gjergj Luca, si akt për kushtimi, amaneti dhe përgjegjësie shoqërore. Në këtë mënyrë fondacioni jo vetëm qëndron kujtimin e artistes, por edhe krijon një platformë ku arti, kultura dhe solidariteti bashkohen për të sjellë ndryshim dhe gëzim për të gjithë ata që përfshihen në aktivitetet e tij.